Çështjet mbi pronësinë zënë vendin e parë për gjykim në institucionet e drejtësisë. Të trashëguara ndër vite, ato janë shndruar në burim konfliktit të vazhdueshëm. Duke qenë se Durrës si qytet bregdetar, çështjet që kanë si objekt pronësinë janë edhe më të ndjeshmet. Megjithatë, pronarët prej vitesh ende ndyrëve të gjykatës për të marrë drejtësi. Avokatja Merita Dakovelli thotë se ka çështje me objekt pronësie që prej vitesh presin të merren në shqyrtim nga gjykata e Durrësit, duke sjellë në vëmendje një rast që nga koha e pandemisë së COVID-19. Një çështje e filluar që në 2021-shin. Unë nuk kam filluar akoma seancën e parë. Pra, sepse e ka marrë një gjyqtar, ai ka ikë nga procesi vettingut. Derisa të dorëzoj dosje, gjyqtari kalon një 3 muajsh, rishortohet, e ka marrë gjyqtari tjetër, sa ka filluar procedurën nga e para, se nëse ty s'ka filluar seanca e parë, ka ikë dhe ai nga vettingu, fillon dhe herë pra, kjo është një vazhdimësi zvarritjesh pa dashje të të tjerëve, po e kushteve, jemi në këto kushte. Ndërkohë, në pritjet e drejtësisë, qytetarët duket se kanë humbur durimin, duke anashkaluar gjykatën dhe duke zgjedhur ndërmjetësimin. Unë kam pas këto ditë dhe takime dhe pjesa që dhe televizioni i bën pjesës së ndërmjetësimit, apo dhe njerëzit që janë lodhur në përdyert e gjykatave, ato janë shumë pranues të procesit me ndërmjetësim, ose personat që janë në moshë, dhe që e din shumë mirë se duke zgjatur vërtet ose marrëdhënia, se përgjithsisht janë marrëdhënie brenda familjes dhe marrëdhënie të pronësisë, dhe që duan që harmonia familjare mos të cënohet nga një proces gjyqësor, dhe ato e përqafojnë shumë procesin e ndërmjetësimit. Kaosi që ka nisur vite më parë me atë që sot funksionon si Agjencia Shtetërore e Kadastrës, mbetet halka më e rëndësishme e këtij zinxhiri problematikës, që përfundon në gjykatë për të mos marrë zgjidhje për vite të tëra.